Bota ka nevojë për një dimension të ri mendimi, pasi politika e botës demokratike e trusnuar dhe nga rrjetet sociale, po sjell politika shkatruese. Kështu deklaron kryeministri Rama nga Londra, i ftuar në Future Resilience Forum 2025, forumi prestigjioz ndërkombëtar i sigurisë dhe politikave globale. Një rend i ri botëror do të vi, thot kryeministri, dhe më e keqja duhet shmangur sipas tij. Rendi i ri shumë palësh sigurisht që do të vi, unë uroj që mos të vi me çmimin e lartë të luftës së tretë botërore. Ka kaq shumë verbëri, kaq shumë fragmentarizim, kaq shumë provokim, kaq shumë urrëtie në këtë botë që asgjë nuk është e përjashtuar. Dhe në të gjithë këtë botë të trazuar është Evropa, ajo që duhet të gjejë vetveten. Evropa ndodhet në një moment kritik sepse duhet të ndajë mendjen për të plotësuar dhe për të përfunduar projektin e etërve themelues, që është projekti më i jashtëzakonshëm që qenia njerëzore politike ka krijuar, apo të ecë në një drejtim më katastrofik dhe të ndjek shembullin e Brexit, vetvrasja më e paimagjinueshme që mund të shihet drejt për drejt. Për Shqipërinë, Rama thot se është në një moment të mirë të historisë së saj. Sa herë takoj Zelenskin dhe më pyet si je, unë i them, kur të shoh ty mendoj sa mirë jemi. Shqipëria nuk ka sirena. Jemi në një moment për shpejtimi shumë të madh drejt Bashkimit Evropian. Në fund edhe një batut për presidentin amerikan Trump, i pyetur për politikbërjen e tij. Edhe pse jam më i gjati, unë përfaqësoj një vend të vogël. Nëse më pyet mua a ka Trump të drejtë, çfarë përgjigjeje doni nga unë, përveç se Trump ka gjithmonë të drejtë? Në fjalim shumë të vlerësuar mbajtja dhe bashkëshortja e kryeministrit Rama, Linda Rama. Fjalimin e saj, Linda Rama theksën e vuri të sfidat e globalizmit në kohën e inteligjencës artificiale dhe prirjeve izolacioniste dhe ëndrave nacionaliste që po ridalin në sipërfaqe. Sot, globalizimi politik duket rrezikshëm i fragmentarizuar, është rrezikshëm në pikpyetje, varfëria e pabarazia vazhdon të jenë kokëfort të pranishme. Rivalitetet gjeopolitike po rriten në mënyrë të ndjeshme. Ende nuk kemi mësuar si të jetojmë e të sillemi globalisht në këto rrethana të reja. Por nuk duhet të alarmohemi nga ngadalësimi i tij. Ky ngadalësim mund të jetë në fakt një dhuratë që na jep kohën të reflektojmë për ta bëjmë rrugtimin më të lehtë, më të qartë, më me pak stres e më të lehtë për t'u mbajtur nga fëmijët tanë.